Do flasim për kryeministrin britanik Boris Johnson, i cili është fotografuar me verë dhe djalë së bashku me gruan e tij dhe deri në 17 punonjës në kopshtin e Down Street gjatë periudhës së izolimit total në Britaninë e Madhe, duke ngritur pikpyetje mbi këmbgulljen e numrit 10 që po zhvillohej një takim pune në fakt. Fotografia u nda me The Guardian pas mohimit të numrit 10 javën e kaluar se kishte një event të premten më 15 maje të 2020-ës pra kohën e karantinës, duke përfshirë verën, pijet alkoholike dhe pizza brenda dhe jashtë ndërtesës. Zëllënsi i Johnsonit tha se stafi i Downing Street po punonte në kopësht pas dite dhe mbrëmje. Megjithatë, fotografia ngre pikpyetje mbi këtë pohim. Shishet e verës janë në provë, një provë e dukshme, ka mungesë së distancimi social dhe 19 persona janë mbledhur në grupe në për tarracën dhe lëndinën e Downing Street. Në atë kohë, përzierja sociale midis familjeve ishte e kufizuar në vetëm 2 persona, të cilët mund të takoheshin vetëm jashtë dhe në një distancë për të paktën 2 metrash. Në vendet e punës, Uzimi tha se takimet personale duhet të zhvillohen vetëm nëse absolutisht është e nevojshme. Kryeministri gjithsesi duhet thënë është përballur me një sër akuzash për festime dhe shoqërim në numrin 10, ndërsa kufizimet për Covid ishin në fuqi. Ai u detyrua të urdhëronte një hetim të shërbimit civil, megjithëse kreu i tij dha dorëheqjen të premten për akuzat për festën e tij të Krishtlindjes. Java e kaluar është përshkruar si më e keqja kryeministrisë, me një rebelim të madh nga deputetët konservator mbi rregulloret e Covid, të ndjekur nga një humbje historike para zgjedhore dhe largimi tronditës i ministrit të Brexit David Frost.